kam ftuar kreun e grupit parlamentar Televizje Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej. E nisim me njëherë me protestën e 27 janarit, kam mbetur pak ditë, si janë përgatitjet? Protesta e 27 janarit është absolutisht një veprim politiko-shoqëror shumë i rëndësishëm, madhor. Nuk është thjesht vetëm një protestë, si çdo protestë që është zhvilluar më parë, parësi është një protestë e cila ndodh në një moment shumë delikat për të ardhmen e vendit, pasi vendi ndodhet në një tension të jashtëzakonshëm shoqëror, i cili provohet gjithkund. Vetëm kronikat tuaja janë të mbushura me çështje që lidhen me probleme të mëdha që lidhen me varfërinë e njerëzve, siç ishte rasti i naftëtarëve. Ishte një protestë të shoqëtarëve të transportit. Kemi vrasje dhe krime në mënyrë të përditshme, disa dhe jo pak. Ka një mos funksionim shtetëror të jashtëzakonshëm, pra një shtet të bllokuar, shtet që nuk u jep zgjidhje problemeve, ka thjesht dhe vetëm aparencë, taksa që rriten në mënyrë të vazhdueshme, tashti hyn aplikim dhe të vëshëja për mira e mira biznese, pra një politik falimentare për të varfërit dhe një privilegjim i dukshëm dhe i hapur për oligarkët. Pra është një shoqëri e cila ndodhet në një tensionim të jashtëzakonshëm dhe është në një mungesë të plot rrugdalje. Kësaj shtuar dhe bllokimit tërësor i qëllimshëm i reformës drejtësi nga kryeministri në vit parë, duke demonstruar veten ai përpara çdo njeriu tjetër një armik publik i kësaj reforme, pra një sabotim i qëllimshëm, i studiuar, i mirë menduar, sepse së bashku me këtë bllokohet dhe integrimi evropian dhe praktikisht kësaj qeverie i intereson të mos ketë kontroll, vëzhgime europiane të tjera, që gjithë këto fenomene shumë të rënda për çdo shqiptar, i cili sigurisht kaq të thotë, kaq të protestojë në 27 janar, janë të gjitha ato që formsojnë një qëndrim të madh tash dhe një tjetër shoqëror dhe politik të gjithë shqiptarëve 27 janar, i cili është një kulmim, por është dhe fillimi i një reagimi pa kthim, por jo vetëm për të larguar këtë qeveri, por për të kthyer atë në normalitet dhe atë qetësi për të cilët kanë shqiptarët aq nevojë, pasi nuk mund të jetojnë në darën e varfërisë dhe pa sigurisë së përditshme edhe për jetën e tyre. Pra janë motive shumë të forta, shumë të rënda, shumë të vlefshme ku çdo familje shqiptare gjen veten e saj në 27 janarin, jo vetëm si protestë, po si simbol, si një mënyrë shfaqje të një dufi të cilin shpeshherë e përballon brenda vetes saj familja shqiptare, e cila tronditet nga varfëria e madhe, e përballojnë shoqëria në cilën njerëzit jetojnë, pasi në vend që të bisedojnë për gjëra të cilat i çojnë përpara, janë diskutuar që të çajnë hallet pafund të ditës pa rrugdalje. Pra është një shoqëri e cila lëviz ndërmjet mjerimit dhe indiferencës plot qeveritare. Si do të jetë kjo protestë, sa do të zgjasë, ndoshta edhe për publikun janë të interesuar edhe për gjithë ata që do të bashkojnë kësaj proteste. Me mi kuptimin tuaj, thelbi i protestës, arsyet, esenca, gjëja madhore që i bashkon të gjithë njerëzit, përtej edhe politikës, nuk është rrështimi politik që gjen vendin secilin protest, pasi janë me mirë ata që kanë shumë gjëra për të thënë, që s'janë mund të mos kenë votuar edhe opozitën shqiptare, s'ka asnjë rëndësi, por varfëria ndodhet në familjet e tyre dhe s'ka marrë përgjigje. Këto janë pjesë thelbësore. Zgjatja e protestës 8 nëntor, 10 pa limit, përvijime protesta të gjitha në territorin, kjo është një urdhër që qytetarët vetë do ta japin se çfarë do të ndodh, por madhore mbetet që jemi përpara një mjerimi që s'ka përgjigje, përkundërzi ka indiferencë e sotme që e jashtëzakonshme, që u përcoll live edhe nga media juaj, po dhe nga media tjera, ku kryeministri bisedonte virtualisht me një kategori shumë të sakrifikuar, njerëz që kanë nderur gjakë deri siç janë naftëtarët, pra nuk kishte vend në zyrën e tij, në pallatin kryeministror nuk kishte vend për ta njerëz të cilët janë rrobtuar për nxjerr bukën e gojës, ishin për bukën e gojës aty. Ju e dini, kryeministri ka bërë takime të zgjeruara me shoqatat që të riciklonin plerat, ju e dini, të gjëra të gjata, me orë tëra ka folur nga afër, shumë ngushtë, po nuk ishte mundësi të priste naftëtarët aty, po të fliste me ta sikurse bëhen ato dëgjesat virtuale që bëhen në negocimet me Bankën Botërore, me FMN që bëhen, por ato bëhen edhe për arsye të është një oqean i madh përpara, por
njerëz që janë vetëm 10 minuta e larg ishin nga kryeministri dhe flisnin virtualisht, besoj ka qenë nga shembujt më të shëmtuar të përbuzjes së kryeministrit ndaj njerëzve të varfër të zakonshëm. Flasim pak për bashkëpunimin tuaj me Partinë Demokratike si opozitë. Do të vazhdoj përtej protestës? Do të jetë afatgjatë ky bashkëpunim? Gjë kryesore për cilën ne jemi së bashku, thash dhe njëherë tjetër, është një hall i madh që i ka zënë shqiptarët. Thënë me gjuhë shumë thjesht. Pasi qindra mijëra shqiptar ndodhen në një varfëri të frikshme. Pse është e frikshme varfëria? Pasi kolegët tuaj të Zyrët Amerikës 2 ditë më parë bën publik një lajm ku pritet një val tjetër largimesh masive nga Shqipëria e ngjashme me atë të vitit 2015 ku larguan 460.000 shqiptar, afër gjysmë milioni shqiptar në një kombë me 3 milion. Llogaria është shumë e thjeshtë se ç'po ndodh. Një val e tillë ngjashme pritet të ndodh në Shqipëri, e cila ndodh vetëm për shkak të varfërisë dhe të pasigurisë. Pra një popull, një vend, një kombë i cili po shkretohet sepse ka një qeverinë më të ligë që ka ekzistuar ndonjëherë. Pa sy, pa vesh, të pandjeshme, në kufit e mizorisë, këtë e them sepse ju keni parë që janë shpenzuar dhe nga koha mediatike juaj minuta dhe orë tëra për një rast të vështirë, siç ishte rasti i një zonje nga Rresheni, që kishte një problem me barnat, dhe këtë nuk e flas si politikan, po e flas si mjek në radhë parë, dhe përdorimi dhe shpërdorimi i kësaj fatkeqësie ishte i dhimbshëm, edhe një mizori për një kryeministër që është kapur fort pas këmbëve të thyera të karrikës së kryeministrit, e do të mbahet atje fort, ndërkohë që edhe për këtë çështje po kujtoj që janë me përshëndetje qindra të smur tjerë që nuk u sigurohet, jo vetëm ky bar, po dhe barna tjera, ka mjaft fëmijë që vuajnë me sëmundje onkologjike, që nuk kanë mundësi të sigurojnë, po ka fëmijë me talasemi, po ka fëmijë me hemofili, po ka dhe mjaft njerëz që kanë që vuajnë dializën su bëhen dot barnat, pra një problematikë shumë e gjerë të cilës kushdo njeri dhe ai do të ishte më me sukses, do t'i qasin në mënyrë modeste. Ky kryeministër e përdor dhe këtë vështirësi të madhe, pasi vështirësia është neti dihet që është vështirësi e dhimbshme për të këtillë gjë. Ndaj, kjo vetdije e madhe, thash dhe njëherë politiko-shoqërore, ka vendosur bashkë LSI-n, Partinë Demokratike dhe mjaft parti tjera, të cilët janë pjesë, jo vetëm të spektrit politik, po janë pjesë të ndjeshmërisë qytetare që përfaqësojnë edhe forcat politike, po dhe shumë më gjerë se kaq. Ka mijëra qytetarë, të cilët marrin pjesë jo në këtë protestë, po dhe në protesta të tjera, pavarësisht nga forcat politike. Kanë ç'të thonë, kanë ç'të protestojnë. Kemi detyrën ta udhëheqim këtë protestë, pasi politika këtë ka detyrë të saj, dhe po t'i mungonim se detyra do ishte një gabim i madh, dhe kjo vetdije e përbashkët na prim që të ecim në këtë aksion të madh, dhe e them edhe një herë që është politiko-shoqëror, nuk duhet harruar kurrë, sepse hallet shoqërore janë kaq të rënda sa që e kanë imponuar patjetër një vetdije për të përballur, sepse e kam thënë dhe vazhdimisht e them, e nesër është shumë vonë dhe Shqipëria nuk mund të paguajë kostot jashtëzakonshme njerëzore, financiare e tjera për të rivendosur në vend një shtet i cili rrëshqet pa u ndalur drejt pasigurisë dhe drejt qorsokakut ekonomik të pandalshëm. Qartë, po ndaj parlamentit, cili do të jetë qëndrimi juaj? Ne kemi marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin, kjo është fare e qartë dhe kjo nuk diskutohet. Pasi sot nuk kemi më një parlament pluripartiak, është një parlament që është sunduar nga një parti e vetme, procedurat zhvillohen në mënyrë krejtësisht të njashme, qeverisë është gëzimi i madh që tu pritet fjala e deputetëve, është suksesi më i madh, drejtimi i ri i parlamentit, flitet shumë për drejtim të ri, është një militarizim i tij që fillon që nga rrëmbimi i mikrofonit të njerëzve të opozitës, të cilët duhet përbuzen, duhet ulen me dhunë në vend, janë disa modele edhe të provincializmit të neveritshëm momente. Veç kësaj edhe ngjarjet e 18 dhjetorit kur garda e parlamentit pushtoi sallën pa urdhër, që u pranua edhe nga kryetari de jure zoti Ruçi, sepse kryetari de facto njihet që është Aulan Balla, parlamenti funksionon me 2 dhe me 3 kryetar, e ka bërë praktikisht një parlament përjetoi ditë nga më të errtat, që nuk i ka përjetuar për çuditërisht as kur u ndruan sistemet vitin 92. Mbaj mend që ka qenë shumë i hapur dhe shumë mendje hapur drejtimi dikurit të ndjerit Pjetër Arbnori, se sa sot në mënyrë paradoksale
mas 26 vjet është në parlamentin aktual. Gëzimi është jashtëzakonshëm pasi votohet pa procedura, rasti prokurorit përgjithshëm ishte një rast i turpshëm, jo vetëm politikisht, po dhe proceduralisht, shërbimet e monitorimit kuvendit cilat janë instrumenti me cilat drejton kryetari de jure i parlamentit, kërkuan haptas dhe me shkrim votime 84 vota, u dhënuan, dhe sot kemi një prokuror jo legjitim, kemi procedura që vazhdojnë edhe këto që janë live në këto që keni ju, ku mjaft elementet të procedurës janë thyer, janë shkelur, kemi kandidat që kanë bënë me reformën drejtësi, cilët nuk plotësojnë kriteret, cilët largohen edhe nga vëzhguesit ndërkombëtar, të operacionit ndërkombëtar, të cilët futen lista në mënyrë arrogante pa pyetur nga një sekretari përgjithshëm që ka qenë sekretari dikur i ish-ministrit Tahiri, dhe rekordet dhe morale dhe juridike besoj janë nga më të errëtat. Dhe në këtë sfond kemi një parlament i cili jo vetëm ka dalë nga shinat e normalitetit, po është një parlament i uzurpuar nga një forcë politike si asnjëherë më parë. Dhe është po një forcë politike që ka qarë dhe ka larë për të drejtat e saj kur ka qenë në opozit, ka fishkëllyer me bilbila, ka rrëmbyer sallën, ka bërë çka dashur për të drejtat e saj, dhe sot është shembulli më negativ se si mund të demontohet, të denatyrohet demokracia në vendin e vetëm ku ajo duhet së paku është i vetmi që duhet vazhdoj të funksionojë, ku është kuvendi i Shqipërisë. Nga ana tjetër, sa i përket raportit tuaj me faktorin ndërkombëtar, si është? Besoj që është një raport shumë pozitiv, jo më larg se para një javë ne kemi pas dhe një komunikim tjetër të vazhdueshëm dhe intensiv dhe me të gjithë ambasadorët që akreditohen në Tiranë, po dhe në Bashkimit Evropian, po dhe jo vetëm. Ju dini veç kësaj që kryetare e LSI-së, zonja Monika Rymallri, ka pasur një vizitë, do thoja, të shkëlqyer në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka komunikim me mjaft faktorë ndërkombëtar dhe në BE. Nga ana tjetër, ambasadori i Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju e dini, nëpërmjet deklaratës së tij e ka përshëndetur vendimin marrë për prokurorin e përkohshëm. Lidhur me këtë çështje, ka një opinion të ndarë. Unë kam cituar në një deklarim tim në profilin tim në Facebook që ajo çfarë kërkojmë ne, që të jetë qartë edhe për teleshikuesit tuaj lidhur me reformën e drejtësisë, pasi reforma e drejtësisë është rënuar, tani edhe autori është vetëm një, ky është kryeministri. Kryeministri nuk e do reformën e drejtësisë, jemi të qartë, është armiku kryesor. Reforma e drejtësisë do thotë shteti i barabartë, që të përgjigjet e kryeministri, përgjigjet e qytetarit thjesht. Drejtësia që do kryeministri është drejtësi ku ai nuk përgjigjet vetëm qytetarët të thjesht. Dhe nëse keni parasysh rregullore ku vendet që u propozua dhe u tërhoq, ishte që të vështirësohet bëhet e pamundur miratimi kërkesa për arrestim për korrupsion për të zyrtarëve të lartë. Zyrtarët e lartë që janë në fuqi janë zyrtarët e rilindjes. Dhe marrë masë e vënë një muri, siç e vënë për rastin e ministrit Tahiri, është domosdoshmë frika e mëshme që kanë nga drejtësia, ndaj dhe saboton. Të kthehemi tek pyetja juaj. Ajo që opozita ka kërkuar nuk është kërkesa e opozitës. Është atë çka thën reforma e drejtësisë dhe çka thën Komisioni i Venecias. Kam cituar qartë ad literem. Komisioni i Venecias ka kërkuar konsensus për zgjedhjen e prokurorit dhe jo vetëm aq, por në atë kohë majoranca kishte 84 vota, të mos përdoret dhe majoranca me 84 vota për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm dhe për inspektorin e përgjithshëm të drejtësisë. Tani këto nuk i them unë, i thot Venecia. Ne kemi votuar reformën e drejtësisë, pasi garanti teknik, moral dhe integritetit edhe juridik ishte Komisioni i Venecias. Është thënë reformë sipas Venecias. Ju e keni dëgjuar, është folur fjala e Venecias sikur më herë më parë në gjuhën. Por ambasadori amerikan u shpreh kundër kërkesës suaj. Unë si ish antar i Komisionit të Reformës Drejtësi, që një nga 140 votuesit, po dhe mjaft kolegë të mi të LSI-s, kanë votuar mbi vetdijen, mbi integritetin që kësaj reforme i ka dhënë Komisioni i Venecias. Ju kujtoni fare mirë që Gianni Buchicchio, kryetari i Komisionit të Venecias, ka qenë në Tiranë, pallatin e brigadave, është falenderuar nga ambasadori amerikan, është falenderuar nga kryeministri Rama, është falenderuar nga kryetari i Komisionit Xhafa, që ka thënë faljush, ne kemi reformën e drejtësisë me integritet. Opozita nuk kërkon asgjë që apo pretendim, apo gjë që do ta çpik ajo, po kërkon vetëm zbatimin e reformës sipas Venecias të shkruar e zëdhën në të bardhë. E zëdhën të bardhë pra Venecia thoshte, nuk mjaftojnë dhe 84 vota, se i kishte majoranca.
Nuk mjaftojnë 84 vota. Edhe më shumë të ecet në një rrugë tjetër, pasi duhet të evitohet, të përjashtohet, thot fjalë për fjalë, kapja politike. Sot ne kemi, do të marrë vetëm 2 minuta, Edi Rama vitën parë, në 2007, protestonte, së bashku me Taulant Ballë me shok, për zgjedhjen e një Ramës, zgjedhje një anshme, zgjedhje turp, shenje pazareve politike, kishte në atë kohë, ishte legjitime që zgjidhje me shumicë thjeshtë. Në rregull? Kanë abstenuar, nuk kanë marrë pjesë as votimin e Adriatic Lladhës. Ishin legjitime, janë votuar me 7, njëri me 80 në Rama dhe Adriatic Lladha me 75, që e maggjoranca. Sot kërkoi me 84 kërkon kushtetutë e re. Këtë reformuam ne. Çfarë që reforma drejtësi? Të mos zgjidhet me votat e një maggjorancë, si deri dikur se ishte drejtësia e vjetër, siç u tha, drejtësia e kapur etj etj, dhe vini drejtësi të re, që kemi pozicion të paanshëm që kërkon këtë profil votash. Tani që është drejtësia e re, kjo u zgjodh me më pak vota se të gjithë prokurorët që janë zgjedhur në Shqipëri 25 vjet. Pra nuk është kapje, është super kapje. Pse? Se duhet vënë barierë, siç u vë barierë për Tahirin, të vjetë dhe për gjithë doset e tjera që rëndojnë mbi qeverinë edhe mbi kryeministrin, i cili sot para pak çashës gjykata e lartë ka pranuar ankimimin ton për mbylljen e çështjes së tij për thirrjen që i bëri policisë për marrë pjesë në dhe gjykata e lartë ka pranuar të shqyrtojë ankimin ton për mbylljen e padrejtë të çështjes nga prokuroria, pasi ai bëri thirrje policisë në zgjedhje që të merr të lindë kapelet të shkonte bënte vota për Partinë Socialiste. Dhe nëse do funksionojë drejtësia, sigurisht do kemi zhvillime shumë interesante. Po sigurisht, kjo lloj drejtësie që funksionon kundër Edi Ramës nuk i pëlqen. Do patjetër drejtësi të cilat e vën komoditet, shpërdoro, përvetëso, bëj ç'do duash edhe nuk të ndek njëri. Kurse një fugarati kisha paguar 20.000 lekë vjetra energji elektrike vjen në burg, edhe vdes në burg, siç ka ndodhur. Kjo është shumë e thjeshtë, prandaj nuk e do, prandaj lufton. Dhe njëkohësisht është shumë i lumtur që ne të mos kemi hapjen e negociatave. Ishte vetëm njëri që po punon kundër hapjes negociatave. Hapi negociat do të thotë një sy i fortë vëzhgues dhe monitorius i BE-s shumë i fortë në Tiranë, këtë nuk e do. Dhe njëkohësisht mos hapi negociatave i duhet ta dinë gjithë shqiptarët që t'i japi alibin të drejtën që thotë nuk kemi çfarë bëjmë, se Evropa nuk na do. Evropa, ja kam thënë kaq herë Evropës, që do shikojmë realitetet tjera. Pra do ta orientoj Shqipërinë nga drejtimi, drejt perëndimit ku ka qenë orientuar që në kohën e rilindasve, me që ky përdor termin rilindjes, asnjë nga rilindasit ta të shquar, Naim, Samiu e tjerë, edhe pse jetonin në lindjet të Shqipërisë, të ardhmen në Shqipëri se shikonin perëndim. Ky është rilindasi që e shikon në të kundërt të rilindjes se shikon në lindje. Ky vokacion imi, juaj, është drejt perëndimit. Qytetrimet, demokracia e plot në të gjitha elementet e saj dhe një shtet i barabartë për tërë, zhvillohet në perëndim. Lindja ka tradita të cilat nuk i duan një Shqipërie, e cila ka lënë diktaturën pas. Dhe pikërisht ndaj kësaj Shqipërie që shkon në qorsokak, drejt realitetesh të zymta, të errta, edhe të pista po të doni, shqiptarët duan që edhe 27 janar t'i thonë jo dhe kësaj gjë. Do thonë po, drejtimi ynë është drejt euroatlantizmit. Integrim evropian, konsolidim të marrëdhënieve me NATO-n, cilat ato i kemi komprometuar dhe kemi krijuar disa marrëdhënie të turpshme, pra një orientim krejtësisht i ri. Dhe më në fund një shtet barabartë për të gjithë. Jemi shumë qetë që një çështje që është edhe për cilën mund të kemi problem, edhe unë dhe ju, të jemi të barabartë me kryeministrin e vendit. Nuk besoj se që ka dy drejtësi të ndara. Ai këtë do. Kështu që ky është një problem i madh, prandaj ai e lufton drejtësinë, është armiku kryesor. Jashtë armiqësisë së Edi Ramës, reforma e drejtësisë do të zbatohej shumë thjesht dhe shumë qartë. Nuk ishte ndonjë problem fare që të uleshim në tavolinë, të dakorcoheshim edhe për një prokuror përgjithshëm, do kishte konsensus, pa asnjë problem, ishte gjë më e thjeshtë në botë, sepse i përkohshëm ishte, por nuk e donte. Po dhe kështu dhe për ngritjen e KLG-s dhe KLP-s, këta buratinët që ka çuar në komision janë pikërisht për të penguar, pra ka një objektiv madhor. Çdo gjë të pengojmë reformën e drejtësisë në mënyrë që të mos hapen negociatat, pasi negociatat janë fundi ynë. Kalemi tek ndryshimet rregullore së kuvendit, pse për momentin u tërhoq, ju si gjykoni, si shihni? U tërhoq për momentin për një arsye shumë thjeshtë, sepse u evidentua, po e them me një fjalë të thjeshtë, para gjithë opinionit publik, çështja e frikës. Kanë 3 vjet që thonë nga reforma e drejtësisë, ka frikë opozita, ka frikë filani, të trembën filanit. E kanë shumë qartë kameramanët tuaj, se ju jeni profesionistë në këtë fushë, po ata janë më pak interesuar politikisht, kanë të qartë që frikë ka vetëm Edi Rama. Ndaj tha, mur të lartë, më të lartë se muri kinez, që mos lejohet as arrestimi, as gjë. Dha një shembull, krijoi precedentin me ish-ministrin Tahirit, tani do precedentin ta kthejnë në ligj, në mënyrë që të mbrohemi, sepse
është frika e jashtëzakonshme. Pse nuk e pranojmë ne? S'kemi frikë. Pse e pengoni? Ka frikë. Dhe gjithë ajo që u tha shqiptarët për frikën, shqiptarët kuptuan kush ishte frikacaku, kush trëmbet, kush lemerisit nga drejtësia. Prandaj e pengon reformën drejtësi, prandaj bën rregulloren, edhe pretendon që thotë në rregullore, thotë që në vitin 2012 thotë ka ardhur një rekomandim i gjykatës kushtetuese, po është kjo pika kaq, neni kaq. Ne kemi pas një pozicion të qartë, po e them prapë. Që në vitin 2009, publikisht në parlamentin e asaj kohe, deputeti Nacho, në atë kohë, është deputet sot, është edhe lajf aty në Komision e Ligjeve, ka kërkuar në emër të drejtësisë heqjen e çdo norme imunitare. Pra, deputetët janë pa imunitet ndaj çdo lloj kërkese për të hetim për çështje korruptive apo çështje që lidhen me krimin organizuar, çështje të tjera. Këtë njëjtë kërkesë ka rikonfirmuar Ilir Meta, sekretari i LSI-s, që në vitin 2010, 2011, 2013 në mënyrë të përsëritur. Ky është qasje që kemi ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, po edhe pjesa tjetër e opozitës kanë parë që ka pasur të njëjtën qasje. Ne kërkojmë liri që drejtësia të hetohet, patjetër barabartë, ky ngërmure. Pra që është qartë, tu kemi një të trembur, quhet Edi Rama, kryeministri i vendit, dhe kemi një opozitë e cila qaset dëshmërisht në rast se ka çështje, secili të gjykohet dhe të përgjigjet për atë çka bërë. Pra dhe çështja e frikës për reformën u zgjidh, këtë duhet ta kemi parasysh edhe shqiptarët, po dhe diplomatët e huaj, cilët ata kanë folur për frikën, ta kuptojnë që ky është frikacaku dhe shpesh herë këtë frikacak e kanë më afër dhe mbajnë më afër nga ç'duhet. Zotë Vasili, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit dhe unë juve.